Unë kam këtu disa foto të Fredi Belerit, vazhdimisht për gjatë gjithë tyre viteve, këtu e ke bashkë me Evangjel Dule, e edhe këtu e keni bashkë me Evangjel Dule, këtu i keni, jo, janë në flamurin e vore e pirit, po të flasë. Po flas janë në flamurin e vore e pirit, me qënë sa thamë që ishte një rasë shkëputur, po vazhdojmë akoma, ja ku e kemi këtu Evangjel Dule, la kam zirë dhe në parlament këtë foto, to janë raste që të regojnë që këto janë recidivist, dhe kjo nuk është një gjë e rastësishme, kjo është një strategji që të mbjeli pikërisht këtë frymën e përçarjes, a ka mundësi që një personazh i tillë recidivist dhe me gjëra kaq poshtruese për gjithë Shqipërinë, duhet zgjidhet kandidat, jo i një grupi njerëzish, po jo një pjesë të opozitës, a e kuptoni për çfarë flasim, për një forcë e cila ka lindur me çështjen kombëtare.